Чорт собі. Projekti për valorizimin e zejeve tradicionali komunës së Çairit dhe i financuar nga projekti IPA në kuadër të bashkëpunimit ndërkufitar mes Maqedonisë dhe Kosovës ndau 20 grante për pronarët e dyqaneve në Çarshin e Vjetër të Shkupit, të cilat kishin aplikuar në një konkurs. Me këto mjete të fituar, ata duhet të përmirësojnë vitrinat e objekteve të tyre. Pjesa dërmuese e fituesve të granteve kishin zgjedhur me remetimin e fasadës dhe ndërimin e dritareve të vjetruara dhe të dëmtuara. Fituesit e këtyre grantave me vlerë të përgjithshme prej 40.000 euro janë 20 ndërmarrës nga Çarshia e Vjetër e Shkupit, të cilët dorëzuan aplikacion si dhe propozim projekt për rinimin e dyqanit të tyre. Përparësi gjatë sjelljes së vendimit për atë se kush do të fitojë grantin, patën femrat dhe ndërmarrësit e rinj deri në moshën 29 vjeçare, si dhe dyqane tradicionale zejtare me fasada më të dëmtuara. Përfaqësues i Komisionit Evropian në vend, Martin Klauk, theksoi se artizanati në Maqedoni është traditë, por jeta moderne ndryshoi ndjeshëm zakonet e konsumatorëve. Sipas tij, ky sektor mund të kontribuojë në masë të madhe për të zgjidhur problemin e papunësisë. Ndërkohë, ministri i Ekonomisë Bekim Neziri dhe kryetari i Shoqatës së Esnafëve Bejtulla Morina nënshkruan një memorandum për bashkëpunim, i cili parashë renovimin e dritareve të 60 dyqanave në Çarshin e Vjetër. Faza e pare e projektit është në vlerë prej 450.000 eurove, mjete të siguruara nga Ministria e Ekonomisë. Se Ministria e Ekonomisë me mjete qeveritare për cilëm një ide e cilë është fisnike edhe për cilëm një ide e cilë do ketë efekt pozitiv në zhvillimin ekonomik në Çarshin e Vjetër. Nga esnafi Çarshisë Vjetër theksojnë se kjo është hera e parë që zejtarët marrin një ndim konkrete. Bejtulla Morina i kësaj shoqate bëri thirrje që këto grante të mos keqpërdoren, por të realizohen në mënyrë të duhur.